Një burë që dyshonte tek groja e tij se donante djalin e tyre të mitur u tmerua kur pa në filmimet e kamerës së sigurisë që e kishte kapur në flagrancë gruan duke abuzuar në mënyrë barbare me foshnjën. Burri I shqetësuar nga shenja që shihte tek I biri kishte instaluar kamera sigurie në shtëpinë e tij në Indi. Dyshimet e tij u provuan që ishin të vërteta, fatkeqësisht. Në pamjet e filmuara, gruaja fillimisht duket se po luan me djalin, por më vonë ç'të shohësh. Ajo I tërheqi nga krevati dhe ngre në ajër përpara se ta gjuajë në kuriz foshnjën e pambrojtur dhe duke e kapur për qafe. Burri që nuk është identifikuar nga mediat ka lajmëruar menjëherë policinë.